Shkojmë pra më njëherë te klinika e pediatrisë në qendrën klinikë universitare të Kosovës, atje është Ganja së bashku me Leonoren, e cila është nga organizata Cure to Children. Mirë, për e kalim fjallin Ganës, se na tregon paka shumë edhe për aktivitetin që e kanë edhe për përgjegjësi edhe për kushtet që janë në këtë klinikë. Ganë, edhe njëherë përshëndetje. Përshëndetje edhe njëherë për ju në studio dhe gjithë teleshikuesit. Po, ashtu si që thate edhe ju, ne gjendemi këtu në klinikën e pediatrisë dhe pranë meja është Leonora me të cilën do të bisedojmë më gjerësisht për kushtet dhe gjithë procesin e punës në këtë klinikë. Mirëmëngjes Leonora, mirë se erdhe në programin e mëngjesit të rrugës. Mirëmëngjes edhe juve. Jam Leonora Leka Bajraktari nga organizata Cure to Children, e cila funksionon e ndihmon reportin e hemato-onkologjisë nga viti 2008. Unë si këshiltare e nanave, sot këm organizu së bashku me misionin MSU, CIMIKI, KFORIT Italian, një aktivitet për ndirë të festës një qershori. Qëfar aktivitetin, va mundësh me në shpallos më detaje për aktivitetin që do të zhvillohet sot? Fillimisht, një qershori shërben edhe si për sensibilizimin, ndaj dhunës, abuzimit, por fëmijët për kundrazin ndaj, sikur ne nuk mund të protestojnë në rrugë, ata protestojnë në përmjet këngës, vallës, lodrave. Sot kemi organizuar në klinikën pediatrike për komplet klinikën, jo vetëm për reportin hemato-onkologjik, por komplet fëmijët e klinikës pediatrike, zbashku me CIMIKI-n e KFOR-it Italian, do të sjellin ushqim për të gjithë fëmijët, lojna, do të ketë muzikë, do të ketë valle, dhurata, të ndryshme befasitë, cilat nuk du t'i shpalosit gjitha, do t'ket mjaftushëm nga të gjithë. Do t'vinë komplet stafin nga CIMIKI-u i KFOR-it Italian, dhe komplet do t'jemi edhe na, dhe pjesa vullnetare, jonja e organizatës, edhe të gjithë stafi i reportit hemato-onkologjik, cilët janë gjithmonë afer fëmive. Ju jeni pjesë e kësaj klinike, kisha dashur të tregu paka shumë për kushtet që janë dhe që ofrohen për fëmijët këtu. Kushtet me të vërtet tash edhe pasi ka fi është hapën spitali i ri që është donacion nga Fatima Sheik, këto kushtet janë shumë të mira, në përgjithësi kushtet nuk po i cekë ma shumë sa janë mjekët edhe motrat, janë unë po flasë për këtë repartë cilin janë pjesë e kësajna. Mjek dhe motrat e bojnë punën e tyre pa asë një kusht edhe nuk di najqmim që mënët mu pagu për këta mjek e për këta motra. Po po besoj që ka sfida dhe këto, si gjithë punë qërë? Kuptohet vetë diagnoza e fëmijëve. Vetë diagnoza e fëmijës është shumë e randë, ka dëbaj me një smundje shumë të randë, kështu të në rrugën e tyve për gjatë kësaj smundje është rrugë shumë e gjatë, e cila nëjherë shofmi, nëj drite, nëjherë edhe hupaj është presa. Këto janë sfidat më të mëdhaja, kuptohet, kër është një diagnozë më e randë, duhet me dalë trajtim jashtë vendit, për ndryshe këto mas nëj belafaqomi të gjithë bashku me anën psikologike, e kemë psikologën e repartit, pjesën tonë gjithë bashku mundohemi të abojmë, nëjherë edhe mungon terapia, nëjherë edhe sigurohet, por pambarësish për e këtymve gjithë shka është tjerat, përshka kësi reparti funksionon shumë nga donacionet, sidomos nga Italia, Holanda, gjithë mund. Në e thati një këshiltare e nënave, po besoj është edhe për juve një punë shumë sfiduese. Po, kjo pjesa është pjesa me ndihshme, që është edhe pse të njëjtën kohë është sfit me bo, po të njëjtën kohë masnej edhe fillon mundis bashku, më familiarizu se që ndrimi këtë fëmijëve është shumë i gjatë përshka këtë terapies edhe fillon familiarizohësh, duhësh pa tjetër me qenë afër tymbe, mundje me atë dhimbjën e tymbe, por fundi kur është i lumëtër, kur fëmija i adel, atëherë gjithmonë ki vullnet edhe për me punu ma shumë, për me qenë afër nana, mi motivue që është një pjesë, është një terapie dhe është kaluse, është veç në pytje koha, për ndryshe gjithmonë shumica fëmive i adalin. Përmendi edhe pjesën kur ka raste që duhet fëmi të dërgonë edhe jashtë vendit, ato raste kur nuk ka shërbim mjaftueshëm këtu tek ne. Gjithmonë po besoj janë problem pjesa e mjeteve. Po, pjesa e mjeteve sigurohet. Shëndetësisë shumicën e rasteve, i përqindja sa është e cilë.
Deki që këta fëmi po shëruhon shumica atyve pe mjekve tam, pe motram, nuk po ka nevoj vetëm më nëj ras që është shumë von, është izbulun nga vendet e tyre, se për ndryshe shumica atyreve, më stëm 90% që janë të gjithë shërimin. Ato ku e lam të kë, ku e gjenë forcën print për ta të i kaluar, po besojnë ndoshta dhe me ndihmën e juj për krajën e juj? Ma fërtymbe, por është vështirë ditë e para, momentin kur mjeku i tregon për diagnozën, është shumë e vështirë me qëndru afer, por gjithë më shohin si forcë, si një nane, cila ka kalu më herët këtë sfid, edhe të gjithë më besojnë për fjalëve të mija, duke i thonë që kimi a dalë, do të më bo e forë, do shme qene përkushtume 100% betëm të fëmija, se është një sfid që pa tjetë, kur fëmija është i shëndetshëm, e ka atë forcën, është nuk mujmë asë na me besu se sa i fuqishëm e sa i fort është një fëmi. Lënura, kësha da është të këtemi e me qenësime drejt fundit të bisedës edhe pak tek aktivitetet që organizon organizata juj. Përveç, po besoj nuk mbetet vetëm e një qërshur. Jo, ne kemë të përdeqëm këtë punë. Para dy viteve, i kom drejtu dy vajza për repartin hemato-onkologik të cilat janë mësuese për këtë repart. Për fëmi që nuk mujnë me vazhdu shkollimin edhe një mësim plëtsus, ato vinë dyat mazdite, gjithë dit, dhe janë afër fëmive. Njona jep gjuhën anglese, tjera është në lëndë tjera në përgjësi dhe janë aktivitete që nuk i ndalimi. Së fundëmi edhe kena regullu edhe dhomën kandin e lodrave nga kjur të qedrën, është mobilue dhe ku aty fëmija gjenë lodrat edhe një pas dite kalon me nanën, së bashku duke ju afruar një shuri një lodrë cilën i mungan shumë. Aktivitetet e të dalur. Vlin të acekim që në shkur të vitit 2023 për her të par kam fillu mjekton me vendos kateterin qëndror e cili ka qenë projekt të dëshire imja e madhe prej vitit 2007. Mjekët italian nga me organizatë Nikola Qardeli kanë ardhën dhe zbashku me mjekët tanë kanë fillu e kanë vendosë që është shpëtim për fëmijët, nuk ka nevoj më shpu për shdo dit ose ka 4-5 herë në dite, por e vendosën kateterin qëndrore dhe vazhdojnë me kemoterapien për 2 mujë, 3 apo sa kanë nevoj ata. Leonora, falenderit shumë për kohën dhe urojmë që gjithë këta fëmijë të gjejnë shërim, të kenë shërim sa më shpejt. Faleminderit edhe juve dhe ju kisha uru gjithë fëmijëve një qershorin, ushqehuni shëndetshëm, dijani vlerën shëndetit, njëkohësisht dijani shokëve tu të cilët janë të ushërue, uroni, dhuroni një buzëqeshje, një kartolin, se nuk është kur gjo për neve të cilët jemi jashtë edhe shijojmë jetën çdo ditë. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Delfina Agron, nuk duha të ishtoj asgjë më shumë fjallëve të fundit që tha Leonora, po besoj që kishme qenë mirë që këto fjallë ti kemi gjithmonë pranë edhe ti zbatojmë. Faleminderit shumë, Gane.